shkruan se kujtesa e saj e parë është kur kishte vetëm 12 ditë. Duke përshkruar se një prindër të saj i kujdeseshin të vendosin mendjesin e makinës dhe të bënin foto, një fëmijë porsa lindur, unë isha mjaft kurioze se çfarë ishin bulesa ulëse apo rrotat e karrocës. Mendohet se në atë moshë unë kisha të zhvilluar aftësinë ngrihesha dhe të eksploroja objektet në të cilat bëheshin kurioze, shkruan ajo. C'est un texte qui parle de quoi? C'est un texte d'une fille qui apparemment elle se rappelle toute de sa vie. Depuis quand elle avait 12 ans. 12 souvenirs. Ouais, son souvenir. 12 jours en fait, je crois. C'était 12 jours.